Mirëmbrëma adhurues të sportit, po ndiqni emisionin Minuta e fundit ton Klan Kosova. Unë jam Emanuel Cyla, fillimisht ju njoh me kryetitujt. Estonia dhe Maqedonia janë kundërshtarët e përfaqësuese të Kosovës në parakualifikimet e kampionatit botëror Kina 2019. Ekspertët e basketbollit kosovar kanë mendime të ndryshme sa i përket gjasave për kualifikim. Përkundër kritikave dhe mungesës së rezultateve, Albert Bunjaki nuk do të ndryshojë rrugën që ka nisur me përfaqësuesen e Kosovës. Selektori përfaqësuese së Kosovës në futboll paralajmëron prurje të reja gjatë vitit 2017. Rrugën që e ka nisur nuk do të ndryshojë. Albert Bunjaki edhe gjatë vitit 2017 do të luaj me formacion sulmues, por kësaj radhe do të ketë edhe më shumë lojtar në dispozicion. Debutimin në arenën ndërkombëtare nesën me 3 humbje dhe 1 barazim. Përfaqësuesja e Kosovës nuk ka arritur të regjistrojë asnjë fitore në 4 ndeshjet e kualifikimeve për kampionatin botëror Rusia 2018. Po rezultat më të mirë nuk ka pritur as për zgjedhësi Albert Bunjaki. Gjithë kem qef disa procese të dërgojmë ma shpejt, mirë po e në disa raste atëherë do të balavacohemi në realitetet. Kem pas kundërshtar, kem kundërshtar superior, mos të harrojmë do të në përballë me Kroacinë, me Ukrainën, edhe Finlanda. Si pas ti, pjesmarja në kualifikimet e këti botërori shërben për një synim që e ka shtabi teknik. Qëllimi jonë primar është që të ngridim në anglisht sa ma shumë, që tërin fund të kualifikimet, pse jo mos të jemi vendin e mesin e 100 kombëtare më të mira. Përfaqësuesja Kosovës fiten e radhës kualifikuese do të ketë në mars, por deri atëherë nuk do të ketë mundësi për ndeshje miqësore. 24 mars e kem Islandën, ma e mira kështë qenë po ta kemi mundësi për me lujt një luje miqësore për para le Islandës, por nuk mund është me lujt për para Islandës, por duhet me vendosë mas Islandës me datën 27-28, a ka mundësi federata e di që është të punu në drejtim. Megjithatë, përfaqësuesja e Kosovës vitin e ardhshëm do të jetë më e fortë, pasi do të vinë edhe dyshja e sulmit Besart Berisha dhe Donis Avdijaj. Që kemë fillu procesin, do më thonë, të Besart Berisha ka qenë gjithmonë e procesi i dokumentacionë që është kompletu, të është në presë që të bashkangjitë, do më thonë, që në dispozicion të kemë gjithë letarë, në preja shtetë të Nisa Lushit, të cili me kartonat verë nuk do të lunë. Si do që tjetë si pas Bunjakit, krejt kjo pun për bëhet për synimin kryesor që është kualifikimi përfaqësuese së Kosovës në kampionatin evropian të vitit 2020. Flasim tani për shortin e ligës kampionve. Faza e eliminimit direkt ka sjellë përballjen e gjigantëve të futbollit evropian. E shohim se kush me kënd do të përballet. Është hera e 4 të rresht që do të përballen në Champions. Nga viti 2013, Bayern Munich e ka eliminuar Arsenalin, madje herën e fundit më 2016, Gjermanët fituan 5-3 nga 2 ndeshjet. Bayern Munich kundër Arsenal vlerësohet të jetë përballja më interesante që sot nxori shorti. Shumë interes do të ketë edhe për ndeshjen Paris Saint-Germain-Barcelona. Herën e fundit, kur u takuan, ishte në çeyrekfinalen e sezonit 2014-2015, ku nga dyja ndeshjet, Blaugranët fituan 5-1. Edhe një përballje tjetër kampionësh nxori shorti. Fituesi aktual i Europa Ligës Sevilla do të ndeshet me kampionin e Premier Ligës, Leicester City, ku këta të fundit luajnë për herë të parë në Champions. Fituesi i Serie A Juventus do të ketë punë me Porton. Kurse shumë të vështirë do të kenë Napolitanët, pasi do të luajnë me kampionin e 11 fish të kësaj gare Real Madrid. Manchester City i Guardiolas që rekfinalen do të kërkojnë nga Monaco, ashtu si Borussia Dortmund ndaj Benficas. Ndeshja 8 fazës e eliminimeve të raundit të 16 do të jetë Atletico Madrid, Bayer Leverkusen. Takimet e para zhvilluen me 14 dhe 15 shkurt të vitit 2017. Pas shortit të Ligës së Kampionëve është tërhiqur edhe ai i Ligës së Evropës. Një prej favoritëve kryesor të këtij
kompeticioni është Manchester United që do të ballafaquohet me ekipin francez Saint Etienne. Interesante llogaritet dhe përballja në mes të Villarrealit dhe Romës, kurse Tottenhami do të ketë punë me skuadrën belge Gent. Borussia Mönchengladbach që vjen nga Liga e Kampionëve do të ndeshet me Fiorentinën, ndërsa dy ekipet turke, Fenerbahçe dhe Beşiktaş do të luajnë kundër Krasnodar dhe Hapoel Birsheva. Finalja e Ligës së Evropës këtë vit do të zhvillohet në Stockholm të Suedisë. Kundërshtarët për fazën para kualifikuese të kampionatit botëror Kina 2019 i ka mësuar edhe Kosova. Por, sa janë gjasat që ta kaloj këtë fazë, flasin ekspertët. Si a dollën ta fitojnë asë një ndeshje në kualifikimet për Eurobasket 2017. E tash i pret sfida dhe më e madhe ajo e kampionatit botëror të basketbollit Kina 2019. Në fazën para kualifikuese përfaqësuesja e Kosovës bën pjesë në grupin C, ku për kundërshtar do ta ketë Maqedoninë dhe Estoninë. Të dy kundërshtarët po vlerësohen si të forta nga njësi të basketbollit, por për Bekim Agjunin Kosova nuk është kretë pa shpresë. Për Estoninë kem cilësi shumë më të mirë se ata, po prapse prap është varet momenti i lojtarëve që janë disponuar ose ajo motivimi i lojtarit ndaj trenerit. Edhe po Maqedonës pak a shumë nashtë Maqedonia ka një përpasi të vogël lojtar që ka më me përvoj, ma që lujnë jashtë. E ishtë trajneri Mabeteksi dhe shumë skuadrave kosovare, Blerim Krasniqi, nuk është fare optimist se Kosova do të kaloj fazën para kualifikuese. Ashtë optimist skeptik se mundet me pas befasira, po shumë janë skeptik, me gjitha, a kisha me pas dëshim, normal. Krasniqi dërgoj edhe arsyet pse Kosova është outsidere në fazën para kualifikuese. Na veç duhet me qenë veç me pas lojrat gjermetani, pregaditore, madhe mu pregadit me kondështarin, madhe me i bo do takime misore, me dit ku jem, nas dim fare ku jem, e presëm me një optimizm fitore. Nëse Kosova arrin të kaloj grupin kualifikues, e pretën një short tjetër për të asiguruar biletën në kampionatin botëror Kina 2019. Po ajde të shpresojmë këto dy lojt i ka përseme, masë në flasim për tjetër. Kjo është e minuta e fundit e 12 dhjetorit. Natën e mirë.